si që dini, çdo kompetencë që e kam shfrytzuar, fillimisht duke kërkuar që kuvendi të mblidhet para se të votohet qeveria e mandatarit të dytë, në mënyrë që një nga pikat e ndara të rendit të ditës të jetë edhe buxheti për kryeqytetin, për Gjilanin dhe për Zubin Potokun. Ajo ka qenë pikë e ndarë e rendit të ditës, nuk është lidhur fare me buxhetin për 2026, kështu që kush ka dashur që kryeqyteti të ketë buxhet, ka pas mundësinë që ta votojë si pikë të ndarë dhe kanë pas mundësi që tjerat mos t'i votojnë, por vetëm atë ta votojnë. Fatkeqësisht, kjo nuk u shfrytëzua si mundësi, edhe pse ka qenë e lejueshme edhe me kushtetut, edhe me ligjet në fuqi, madje edhe me praktikën parlamentare, që një gjë e tillë të bëhet, sepse askund nuk ndalohet që kuvendi nga momenti i konstituimit të mbajë edhe seanca për tema tjera të rëndësisë nacionale siç janë këto. E dyta, pasi ka dështuar mandatari i dytë, ne kemi një aktgjykim të gjykatës kushtetuese të vitit 2020, i cili thotë që kuvendi nuk shpërndahet automatikisht. Pra edhe kur dështon mandatari i dytë, akoma kemi kuvend, deri në momentin kur unë e nënshkruaj dekretin për shpërndarje. Dhe unë nuk e kam nënshkruar dekretin për shpërndarje, qëllimisht i kam ftuar një herë partitë politike dhe i kam ju lutem, para se ta shpërndaj kuvendin, kthehuni edhe një herë në sallën e kuvendit. Unë ju pres këtu. Miratoni marrëveshje të ndërkombëtare prej 1.1 miliard, të cilat edhe ashtu kërkojnë 2/3, miratoni buxhetin për kryeqytetin dhe komunat që akoma s'kan buxhet, RTK-n dhe zgjatjen buxhetore për 3 muajt e parë, i cili do duhej të ishte vendimi kuvendit. Kam kërkuar nga kryeministri, e kam pyetur, a mundesh me heq dorë nga buxheti 2026, që vetëm këto pikat tjera ti trajtojmë, dhe ai është pajtuar që të hiqet çështja e buxhetit 2026 nga agenda dhe të shkohet në seancë vetëm me këto pika tjera. Pra 1.1 miliard marrëveshje ndërkombëtare, buxhetin e Prishtinës, Gjilanit e të tjera, si dhe zgjatjen buxhetore si akt të kuvendit. Mirë po fatkeqësisht nuk ka pasur dakordim nga partitë e tjera. Mundësi ka pas me u miratu, mirë po nuk ka pas vullnet politik. Si presidente kam shfrytzuar çdo instrument dhe duhet tani të pyesni ata që i kanë refuzuar këto propozime që i kam dhënë, pse i kanë refuzuar. Tani, vetëm pasi kanë insistuar partitë politike që nuk donin të miratonin, unë e kam nënshkruar dekretin për shpërndarje të kuvendit. Tani më kuvend nuk ka. Dhe kjo është arsyeja pse kuvend nuk ka, dhe kjo është arsyeja pse s'ka kaluar buxheti i Prishtinës, nuk ka arsye tjetër. Tani pse s'kan votu, duhet t'i pyesni partitë që kanë refuzuar që të kthehen në kuvend para se ta nënshkruajë unë dekretin për shpërndarje. Ka qenë në përputhje me kushtetutën, plus ka qenë në përputhje me praktikat parlamentare, sepse në vitin 2020, edhe pasi gjykata kushtetuese ka thënë që ka dështuar mandatari i dytë, rrjedhimisht ka qenë kundër kushtetuese qeveria Hoti, ka konstatuar në të njëjtin aktgjykim që kjo nuk nënkupton shpërndarje automatike të kuvendit. Dhe pas atij aktgjykimi, ne jemi mbledhur në kuvend, e kemi miratu buxhetin për vitin 2021, pra ka edhe praktika që ka ndodhur gjëra të tilla pas dështimit të mandatarit të dytë. Ata kanë pas të drejtë të kthehen në kuvend para se ta nënshkruaj unë dekretin për shpërndarje. Nuk kam pranuar një gjë të tillë dhe tani po përballemi me pasoja. Tani që s'ka kuvend, unë nuk kam se ku t'i qoj deputetët, as t'ju kërkoj ku të mlidhen, s'kan ku mlidhen më, derisa të përfundojnë zgjedhjet të cilat i kanë kërkuar vetë, ta kemi rezultatin, të certifikohen dhe të konstituohet kuvendi. E me shpresë që me njëherë votohet edhe qeveria e re, atëherë me njëherë pastaj mund të jenë këto pikat e para të rendit të ditës. Mirë, po si presidente kam bërë gjithçka, për fat të keq, është refuzuar nga disa parti, tani pyetja duhet të jetë nga te partitë që kanë refuzuar, mirë, po nuk është e vërtetë që një gjë e tillë do të ishte kundër kushtetuese, sepse edhe e ka lejuar gjykata kushtetuese, edhe kemi praktika parlamentare për një gjë të tillë. Edhe sikur të kishte konsensus politik, nuk do të kishte asgjë që do t'i ndalonte deputetët që ta votoni një buxhet të tillë, po fatkeqësisht tash është kjo situata sepse nuk janë marrë parasysh këshillat e mia dhe ndërhyrjet e mia dhe kërkesat e mia. Shqetësim ka sepse nuk është larg koha kur kishim situata të tilla, këto vetë sa ndodhen këto zvarritje, por po shpresoj shumë që kjo të ketë qenë një mësim i mësuar
dhe një përvojë nga e cila të gjitha partitë politike të kenë mësuar se zvarritja është mbi të gjitha në dëm të interesave të qytetarëve të Republikës së Kosovës, dhe sa më parë që t'jetë e mundur të kemi jo vetëm certifikim të rezultateve, ajo varet nga KQZ, por njëkohësisht të kemi kuvend të konstituar me shpresën që ta kemi me njerë ditën e parë, mos të pritë 30 ditë dhe pastaj edhe votimin e qeverisë.